Ringritja e industrisë ushtarake prodhuese Made in Albania ishte një nga tematikat ku u ndal kreu i qeverisë gjatë bilanc prezantimit të arritjeve në sektorin e mbrojtjes. Ai tha se kompania Kajo do të nisë shumë shpejt prodhimin e armëve, ndërsa shpalosi dhe objektivat. Mirëmbajtjes helikopterëve me flotën e helikopterëve e cila është përmirësuar ndjeshëm, me dronët, me bazën aerore taktiket NATO-s në Kuçov dhe po ashtu dhe me Gjadrin, me shërbimin satelitor, me qendrën e inovacionit dhe të sigurisë që është vetëm në hapat e parë dhe që ne duam ta fuqizojmë me njësinë ushtarake të sigurisë kibernetike, me sistemin e integruar të vështrikimit të hapësirës dretare, si edhe me antarësimin në mekanizmin evropian të mbrojtjes civile, gjëra që janë të gjitha bashkë tregues të këtij transformimi që është në vazhdim. Jam shumë i lumtur që kemi një rritje të pjesëmarrjes së vajzave në forcat tona të armatosura. Ishte 10%, ka shkuar 20.8%. Edhe është vërtet krenari dhe kënaqësi që të shohësh vajza edhe në radhët e forcave më të sofistikuara speciale. Ndërkohë që kjo forcë ka kryer një numër maramendës edhe mbreslënës shërbimesh për qytetarët, ashtu si kundër ka pasur dhe impakt në jetën civile të vendit përmes ndërhyrjeve dhe përmes kontributeve të natyrave të ndryshme. Tani, ajo që sot ka një rëndësi themelore është ambicia për të kapërcyer në një nivel tjetër, jo thjesht në aspektet që fola deri tani, por një aspekt themelor që është krijimi i industrisë sonë kombëtare të mbrojtjes. E dim shumë mirë historinë se si u shkatrua totalisht baza industriale e forcave tona të armatosura. E dim shumë mirë se sa e vështirë ka qenë për të dalë nga Humnera ku ranë forcat e armatosura. Nuk ka nevojë të bëjmë shumë histori, por dim shumë mirë dhe diçka tjetër që sot i kemi kushtet dhe i kemi mundësitë që të ndërtojmë një industri e cila brenda kësaj dekade të na jap jo vetëm mbrapsht një aset të munguar të Republikës së Shqipërisë,